Si je moj? Mirë, ju? Mirë edhe ne, faleminderit. A po lodhi? Jo fare ti? Ja, ka pak. Kush i ka fajt nëse shkojmë në zgjedhje? Kush i ka fajt? Po. Po dihet. Kush? Opozita. Pse? Çka duhet bëjë opozita? Po kur të thret, të thot, jom ka du me bo, qeverin, jom ka du me i bo, me të zgjedh presidentin, thot, une nuk puna e marë pa mue, ishalla ki sukses, çka mi thonë? Pra, PDK-ja i ka punë rrumas për veti, nuk është kërka, e tashti po jesin krejt Albinit. Ai s'munet ndoshta qeverinë e bën, po presidente nuk munet. Po pra, për këtë arsye kemi këtë temë. Dhe ti vë faj opozitës, pra. Po gjithqysh. Faleminderit e dashur, të uroj shëndet.